Kryetar, si qëndron puna me zgjidhjen e çështjes së përvojës të jurisprudencës? Djetat se në qeveri do të zgjidhë këtë problem, por nuk precizohet kohën, ku pritet që ky problem të llogaritet i zgjidhur. Kohën të shajë do të nëvaret fillimisht nga grupet e punës të cilët do të merren me ofrimin e zgjidhjes konkrete se si kjo çështje të zgjidhet dhe pastaj nga takimi i parë i grupit punës do të kemi edhe pasqyrën më të qartë se kur dhe si do të mund të zgjidhet kjo çështje. Po për momentin jo, ende nuk janë formuar. Besoj këto ditë do të formohen grupet e punës të cilët do punojnë për ofrimin e zgjidhjes së kësaj problematike. Keni garancë edhe nga partneri i koalicionit se do të përkrahë? Po ajo garancë ka qenë edhe publike nga ne kryeministrit, kanë të drejtën e plot studentët e drejtësisë të cilët fakultetin e mbarojnë në gjuhën e tyre amtare që edhe provimin e jurisprudencës ta japin në gjuhën e tyre.